Për të folur më shumë për këtë sukses, do të zhvillojmë një intervistë me Nelson Hysën. Nelson, përshëndetje. Fillimisht dua të përgëzoj përfitoren. Ishte një ndeshje e cila u prit me shumë entuziazëm, pati një atmosferë të ngrohtë në pallatin e sportit. Fitore e vuajtur, por që ju shijoj shumë. Cilat janë impresionet e para? Po, faleminderit që na keni ndjerë, na keni përcjellë të gjithë të ditë edhe para gorave, edhe gjatë gorave. Faleminderit veçanë keni. Emocionet e gorës tashmë po fillojnë. Po qetësohen në pak, me të thënë vërtetën e pritme me shumë emocion, një garë niveleve të larta, mund të quaj. Faleminderit Zotit dhe faleminderit do njerëzve që ishin pranishëm, sepse në mbështetën shumë. Nesha shkoj aty ku një deshëm, ashtu si që ne kishin përgatit, falë punës të madhe tonë, arritëm me fitu një neshe të madhe, një nërbuksirat që ka qenë nërbuksirat më të mirë në botë. Absolutisht, është një ndër ata kundështarë që të motivon edhe më tepër për të përballesh dhe të luash me të. Fakti që kam poshtur Tyson, është përballur me Klitschkon, i jepte edhe një përgjegjësi më të madhe për të pasur një rezultat pozitiv, i cili në fakt duhet thënë ishte i ngushtë vetëm me pik. Po, në fakt, nuk është aq i ngushtë, sepse gjithë arbitrat ishin në mënyrë solide, kishin votu për mua. Dhe më thënë ishte një votim unanim, nuk ishte votim e ngusht, ishte unanim, por me t'il boksira, Danny Willimas është një nërë boksirat më grush mbajs në gjithë botën, që njifet që ma një nërë boksirat më grush mbajs në gjithë botën. E kam thënë që më fëllim edhe një intervjista edhe në konferenci për shtype po ashtu e theksova, nuk e kena mëndu, as nuk kena përgatit një neshe që të mjëve para kohet. E kena ditë vështërësin, shkallan e lartë vështërësi që ka pas neshe, edhe e kena di që qëllë si suksesit tonë dhe jetë levizja me këmbët, pra që më zbima si herë prej grushtave të fort dhe që ka Danny Willimas, po ashtu si që mënum, ashtu po ashtu në shkoj neshe, dhe me thonë. Kam luftu larkë, në mënyrën që kishë përgati që për para, dhe faleminderit Zotit, edhe në shkoj ashtu si që ne mënum. Duke parë edhe raundin e fundit, pash që kishe një freski fizike për të admiruar dhe mënyra se si po e gjuhe kundështarin. Sa i rëndësishme është freskia fizike në raundet e fundit? Po, përgatitja atletike, dhe cilën vlenë të arithë kësaj, unë i kisha kërkuar ndihmë të trajnerit kampionit e Europës, Zotit Tolan Stërmosi, i cili asë një herë nuk u lodhë duke në stërvit, duke në këshilu për shumë shumë gjana, dhe isha një nivel aq lartë fizikë, sa që të themë më të lartën e gjithë karierës time, të themë vërdetën. Edhe këmbët ishe qilë si suksesit i kësaj fitore, sepse me arritjen e levizjeve me këmbët, qëndroj larkë, u afrosha të ku u dote për më godit, në momentin që u dote më godit, dhe në momentin që u dote më shmangë, isha po që fresë dhe me këmë atë shpeta, sa që të levishë dhe të shmangë shagoditjeve të forta cilë Danny Willimas, sidomos në randin e fundit, po në kërkon dhe me lanë një grusht fatal. Fitore tila shiojnë shumë pa diskutim kur ke përbalë kundështarë të këti nivelli, por pikërisht pasi e fitove ndeshjen, qëfar me ndove në ato momente? Në fakt, se më vërdeten, kam kalova në qasë të lundërije shumë të ma, nuk di që të them, për mu është një diçka shumë e madhe që me rritë me buksu në rrallë parë me buksirat këti nivel, edhe në rrallë dytë që të shiojnë fitore me buksirat po të këti nivel, edhe në rrallë tretë e theksova edhe blintar i theksoj, ishte një atmosferë shumë e bukur në palatin e sportit, i falenërët gjithë njerëzit që kanë marë rrugën nga Shkodra, nga Tiranë, edhe nga shumë qytetit Shqipërisë, po është të kena pas shumë njerëz nga Macedonia që kanë nërë me në njekë nga Kosova, i falenërët gjithë miqët dhe tafër me qërë dhe me në njekë që në limunë, sa do pak me këshila, po edhe me përkrajnë që në allanë palatin e sportit, e cila ishte për të them një njëme shumë e madhe se në këtë neshit tjela kanë shumë nevojë.
Absolutisht, sepse në fakt kohët e fundit jemi zhgënjur edhe nga boksi me ndeshjet që ka pasur dhe performancat që janë zhvilluar. Ky është edhe një sinjal që boksi vërtet po rikthehet. Në të thënë vërtetën, bashkë me njerëzit që po punojmë dhe edhe që po mundohemi të bëjmë ndeshje serioze në Shqipëri, ndeshje të nivelit lartë. Edhe dje mas ndeshjes, biles, kena pas kontakte direkte, deri në orët e vonë të darkës, kena diskutu për një projekt shumë të madhë, për cilin shpresoj që të vëmë realitet, normalisht që dëmë pak kohë, po numri boksierave edhe cilësia boksierave sa do vitë rritet në cilë vitë do vinë Shqipëri. Nuk do vinë boksiera që vinë nga rruga, asa si gjohet, do vinë vetëm boksierat mirë, që të kemi një cilësit mirë të boksit, dhe po ashtu që edhe sportdarësi si u knaqen, si që u knaqen dhe mostikin, as kush nga balati sportit i mërzitë për një cilësit dopë në esheve, ose për një diçka që nuk do të pëlqejnë. Nelson, kjo ishte ndeshja juaj e 5, fitoria e 5 në boksin profesionist. Cilja është ajo ëndra në sirtar që ti shpreson të realizosh? Zoti Drilon, me të thënë vërtetën, kam metë shumë i emocionume dhe të thënë vërtetën. Jo se nuk e kam lërësu vetën, po kam metë shumë i emocionume dhe po më pëlqen shumë ideja që po kam oferta serioze nga shtetet mëlatë boksit. Kam marrë ofertë nga Anglia që t'jem me datën 17 vjetorë në Londër në një ndeshje shumë të madhe. Dhe kjo që nga i lajmë, e di emri e kundërshtarit, në zbulot disa detaje më të e përë. Në fakt, nuk mundem aktualisht me zbulua si Gjozef, se promotori atje akoma nuk më ka lanë lejen që unë zbuloj si Gjozef, dhe duhet më mjë kuptosh, ti do jesh i pari, zbë ti i pari që nga ke njeke, që nga ke njimu, edhe njima jote, edhe televizionit tuj, është me mirën këto kohë për boksin. Edhe ju thashe për parë gjerë rastin t'ju falenderoj. Gjithashtu, po presë një... Po, ju po presë, mora sot falenderoj Zotit një ofertë nga Amerika, një boksdashës, një promotor i malë në Amerikë, më ofrojë një bashkëpunim që mund kemi në shtetin e New Yorkut, dhe mendimin e Zotit, këto janë gjëna që unë i kam pritë, por jo ka shpejtë, thëmë vërdele. Kjo është fantastike, por duhet të theksojmë Nelson se është edhe fakti që ju garoni në peshën e rëndë, super të rëndë, dhe gjithmonë kjo ka një interes më të madhë, jo vetëm nga promotorët, por edhe nga shikuesit dhe adhuruesit e boksit. Po, thëmë vërtetën, pesha është ajo që shetë, thëmë vërtetën, po Shqipëria ka shumë boksirat mirë, shumë talenta, dhe të asiguroj dërlonë si vini a ofër sportit dhe dojë njekim edhe me kohën. Shqipëria ka shumë talenta që do ecim për para dhe do ngrejnë lartë emri në boksit shqiptar dhe emri boksit shqiptar gjithë ne bashkë, gjithë sportistat, me gazetarë, me njërë që e dojnë sportin dhe boksin, do ngrejnë aty ku duhet dhe nuk do e lema si herë të abuzohet me loj termësh, me loj gjërash. Nelson, për të ndalur pak edhe tek ndeshja me Danny Willimas, para takimit, kishe momente që i druesh e mendoje, unë di që aje është një boksier shumë i shpejt dhe në raundet e parë është i rezikshëm. Para se ty i në ring, qëfar po mendoje, qëfar po i thoje vetes? Duke qënë se aje edhe para konferences për shtyp, në një fara mënyre të parlajmëroj, duke thënë që grushtat që ka marrë nga Tyson, po edhe Klitschko, do t'i venjë shërbim këtë eksperiencë dhe për t'ju mposhtur ju. Me gjitha të ju dohlut fitimtar. Dëllon, unë jasëksova edhe në konferencë për shtyp, ashtu si që ishi të ibranishme, theksova i thash që mund të shpresoj të bashkëndeshit mirë, se normalisht edhe në fond edhe trajneri ti, edhe menagjeri ti, edhe në komplimentun për ndeshjen që bëra, edhe më lanë dorën për atë që më takote, se ajo më takote fitori, edhe më thanë që është fitori meritum, po ndeshje tila ka gjithmonë normalisht, të emocionet ishin të ma, frikë nuk mund them, se frika nuk eksiston në ndeshje boksit, por që emocionet ishin shumë të ma dhe kisha hyrë shumë i kujdeshëm, të më vërdeten qëtësia,
ishte shumë e madhe në ato momente dhe ngonishëm neshi, po pjekem, po fitoj eksperiencë në boxing profesionist dhe ajo që është më kryesore është që kur ke kokën, domethënë kur ke kokën e qetë se nuk do lodhesh, ajo të lënë më qetë, di se nuk do lodhesh, edhe ashtu në ulë nuk u lodha, deri në rondin e 6 kam qenë aktiv gjithmonë. 6 rondet e neshës kam qenë aktiv, po më shumë se kam lëviz, goditjet më të forta, më të shpejta dhe më të pastra çështë që vlerësohet në boksin profesionist, i kam dhënë unë. Dhe faleminderit Zotit, nesha shkoj ashtu si çdeshëm, domethënë. Kjo është e rëndësishme. Mirë, edhe diçka edhe për batut. Williams nxori në pension Mike Tyson, paktën kështu është e ka deklaruar dhe ai. Dhe interesant ishte fakti që ai pas ndeshjes dje pas ndeshjes dje njoftoi që të rriqet përfundimisht nga boksi dhe nxorët ju në pension, ë, diçka karma funksionoi. Danny Williams kishte ardhur me mendje të mushur se ai do fitohet, do marrë një fitore dhe do vazhdoj prap ndeshjet. Por nuk e ditë se ndoshta nuk e kishte një mirë në Shqipëri, se në Shqipëri ka boksier të përgatitur dhe që i vlerësojnë ndeshjet. Dhe un kam një staf shumë të mirë me të cilët po punojmë dhe të cilët po mendojmë që të ecim përpara me gjëra serioze. Dhe shpresojmë dhe mendojmë që të bëjmë ndeshje edhe më të mira, me kundërshtarë në nivelet edhe më të larta. Dhe kjo është të gjitha që mund të them aktualisht, momentalisht. Mirë, Nelson, ishte e kënaqësi të kemi në Sport Magazin, të uroj suksese në vazhdim me karrierën tuaj. Dhe falënderim e pafund për ju dhe për televizionin tuaj. Kënaqësi t'i prezantojmë gjithmonë në eventet dinjitoze.